Mirdita, e nisim këtë komunikim të radhës për mediat nga shtëpia e futbollit. Jemi sot me dy lojtarë kombëtare shqiptare që kanë nisur sot grumbullimin në kuadër të ndeshjes zyrtare me Poloninë. Këtu sot kemi Sokol Cikalleshin dhe Jasir Hasanin, të cilët do të përgjigjen pyetjeve tuaja. Do ta nisim me pyetje për Sokol Cikalleshin, Sabina. Përshëndetje, së pari suksese, Sabina Mete, RTS Sport. Përballja e parë ndaj Polonisë, ndërkohë je qendërsulmuesi i vetëm në skuadër, sa e ndjen peshën e detyrimit për të shënuar përballë Polonisë? Sigurisht që tani fillon një edicion i ri për ne, është në aq më tepër që ndeshja e parë është për mendimin tim një nga ndeshjet më të vështira. Polonia është ekipi më i fortë në grup, kështu që besoj që duke u nisur edhe nga kualifikuesit e kaluame që e nisën Portugali, që arritëm merrim një rezultat pozitiv në ato kohë dhe u kualifikuam, kështu që uroj që kemi po të njëjtën vazhdimsi. Nuk besoj se jam i vetmi në majën e sulmit, po gjithsesi ai lojtar që do luaj të bëjë maksimumin si një grup, si një ekip që tregojmë shpirtin e garës në këtë ndeshje, sepse uroj që në këtë ndeshje të jetë ajo fillimi i mbar gjysmë punës. Dhe më pas besoj që nëse marrim rezultat pozitiv në Poloni, gjërat mund të thjeshtohen disi. Tani kjo është diçka e risillë për ne, sepse stafi i ri i trajnerëve është sapo ka ardhur dhe sigurisht do të ketë atë kohën e nevojshme këtë javë që si ata me ne, po edhe ne ato të bëjmë njohjet e duhura. Koha është pak sa e shkurtër, por besoj që si ne dhe trajneri jemi të gatshëm që në këtë kohë të shkurtër të bëjmë më të mirën dhe të shkojmë në ndeshjen e Varshavës sa më të përgatitur. E thash që është ndeshja më e vështirë, le të themi, e këtij edicioni, e fillojmë atje në Varshavë, kështu që duke u nis mund të bëhet një nga ndeshjet më të vështira, po nga ana tjetër mund të bëhet një ndeshje që mund të na japi atë shtysën për të arritur kualifikimin në fund, që na japi atë vetbesimin që duke arritur një rezultat pozitiv atje, edhe rruga do jetë më e lehtë më pas. Okej. Sokol, gjithë e dim vështirësinë e ndeshjes absolutisht, aq më tepër kur kemi përballë Poloninë, pavarësisht cilësive tuaja personale edhe të Jasirit. Listën e dim të gjithë, nuk e di sa do të penalizohemi nga dëmtimet, që grupi nuk është i plotë, si e mendoni ju personalisht? Po, atë kemi menduar edhe ne, edhe sigurisht që dëmtimet dhe lojtarët që mungojnë janë nga lojtarët më të rëndësishëm kombëtar, sepse kanë treguar në fushën e lojës këtë gjë, jo sepse e themi ne. Por nuk mund të na ka qolluar edhe më parë me Poloninë në ndeshje që kemi pasur këtu, ku ishte shumë e rëndësishme për kualifikuesit e botërorit, që nëse do ta fitonim atë ndeshje këtu, mund të kishim shanse për të kualifikuar, dhe në atë ndeshje kemi pasur shumë mungesa. Po ndodh po e njëjta gjë, po nuk duhet të përqendrohemi më shumë te këto, po të shohim ato anët pozitive, sepse grupi është 23 lojtar. Nga ana tjetër diferencat midis lojtarëve nuk është se I kemi goxha të mëdha, kështu që besoj kushdo që të jetë në fushë do të bëjmë më të mirën për t'i zëvendësuar këto lojtarë. Sokol, në dy ndeshjet eliminatore të botërorit kundër Polonisë, në fund jemi larguar pak si me pishman për shkak se kemi bërë një ndeshje shumë të mirë, sidomos në fushën e Polonisë. Këtë herë mendon se do të ketë prap pishman pasi ta të mbyllen ndeshjet? Është vërtet, besoj që ndeshjen e parë në Poloni kemi bërë ndeshje të mirë, edhe pse rezultati nuk e tregon, fusha e lojës nuk e tregon rezultatin. Pas rezultatit 2-1 mos gaboj, kemi pasur një penallti të Reimana që ka qenë penallti neto, që gjërat mund të kishin ndryshuar. Por tashmë këto gjëra përkasin të kaluarës, ajo çka unë mund të them sot është që duke qenë se kemi dalë në dy ndeshje me pishmane, të bëjmë një analizë të thellë dhe ato gabime që kemi bërë të mos I përsërisim, sepse vetëm kështu mund mos dalim përsëri me pishman.
Sokol, duke qenë se skuadra kanë ndryshuar, kemi emra të rinj, ndërkohë që një pjesë e lojtarëve që kanë pasur më shumë eksperiencë janë larguar, trajneri në konferencën për shtyp në prezantimin e tij ka deklaruar se do të kërkojë që në skuadër të ketë 2 apo 3 lider. Njëri prej tyre me logjik i takon të jeni juve, duke qenë se jeni një nga lojtarët me më shumë eksperiencë në skuadër. Keni komunikuar me trajnerin, ju a ka besuar këtë lloj pozicioni në skuadër të qenurit një nga ata që do të udhëheqin ekipin nga fusha? E keni pasur një komunikim të tillë? Çfarë keni komunikuar me të gjatë këtyre ditëve? Grumbullimi filloi vetëm dje, dhe unë kam ardhur dje në grumbullim dhe kam pasur një bisedë të thjeshtë me trajnerin. Nuk do dua ta konsideroj asnjëherë veten lider, sepse mendoj që lideri i mirë është ai që e tregon me vepra dhe jo me shumë fjalë, dhe kështu nuk dua ta bëj këtë këtu, por unë sigurisht që si brenda fushës, në momentin që do jem fushë, por edhe jashtë e kam bërë dhe jam munduar ta ndihmoj çdo lojtar që të ndjehet mirë, sa herë të jetë afër meje, po ashtu edhe si në fushë edhe jashtë. Kështu që mund të vi dhe paksa nga eksperienca që kjo që thoni ju, unë sigurisht që jam i gatshëm që këtë gjë ta bëj më së miri. Kam qenë mbështetje, nuk është vetëm në këto momente. Sigurisht që jo vetëm unë, po janë edhe disa lojtarë tjerë që kanë vite që kontribuojnë për kombëtaren dhe më shumë do t'i jepi rëndësi, duke qenë se jemi kombëtare vogël që duhet me patjetër të jemi në harmoni me njëri tjetrin dhe grup me njëri tjetrin. Duhet t'i japim më shumë jo individualitetit si një lider apo dalin 2 lidera, por më rëndësishme është që grupi të jetë më i fortë, vetëm se duke qenë grup më i fortë, aty delin pa shpirti i garës, forca në grup, që duke pasur edhe këtë shtesë kualitetit që kemi, besoj që mund të shkojmë afër kualifikimit. Ndalemi pak edhe tek ndeshja me Poloninë, duke qenë se është skuadra që konsiderohet më e forta e grupit edhe vjen nga vazoja e parë. E nisnin në Varshavë, na ngjason pak me kualifikuesit e Euro 2016, dhe se nisën në Portugali, një grup me 5 skuadra dhe aso kohë. Nuk e di ndaj Polonisë, duke qenë edhe i referuar nga historiku, do të kënaqeshit ndoshta edhe me një pikë ta nisnin këtë edicion kualifikuesish, apo do të shikoni që të merrni maksimumin e të përsërisni vetveten si në 2016-ën? Po, besoj që në momentin që shkojmë për një ndeshje, pavarësisht kush është rezultati kundërshtari përballë, duhet futesh gjithmonë për ta fituar ndeshjen. Sigurisht që opsioni i parë është për ta fituar ndeshjen, por është ndeshje duke qenë se është kundërshtar që e kemi direkt për vendin e parë. Dhe rezultat disi plan B mund të jetë dhe barazimi, patjetër. Por unë nuk e mendoj, asnjëherë nuk e kam menduar, edhe kur kemi shkuar në ekipe shumë të forta, siç kanë qenë Franca apo edhe në Anglia apo kushdo, kemi shkuar për ta fituar ndeshjen. Kto janë plane që duke tentuar më të mirën, pastaj të marrim atë gjysmën e të keqes, le të themi, por ne do shkojmë për ta fituar ndeshjen. Sigurisht është një rezultat, është një ekip shumë i fortë, nuk mund të them këtu se këtu mund të flasim shumë me fjalë. Por besoj me një grup shumë të mirë lojtarë siç jemi dhe me shpirtin e garës mund të arrijmë diçka pozitive. Faleminderit Sokol. Tani do të kalojmë me pyetje për Jasir Hasanin. Jasir, si e pritet momentin kur morë ftesën nga kombëtarja e Shqipërisë, duke qenë se ju keni qenë i angazhuar me moshat e Maqedonisë, ndërkohë që jeni angazhuar nga kampionatin shqiptar dhe vini nga një distancë shumë e largët, vini nga Korea. E keni pritur ftesën dhe si e keni ndier veten, si e keni parë dhe ambientin këto pak orë që jeni bashkuar me skuadrën? Përshëndetje herë, dhe normal jam shumë i lumtur sepse jam nga Maqedonia dhe normal dhe çdo shqiptar nga Maqedonia e pret ftesën, çdo futbollist që ta pranoj ftesën e kombëtarës shqiptare, sepse jemi shqiptarë dhe do ta japim më shumë se 200% çdo nga vetja që ta pranojmë, sepse çdo futbollist e ka ëndër të luajë për kombëtarën shqiptare. Edhe normal e kam pritur me shumë gëzim dhe shumë dëshirë që kur erdhi ftesa isha shumë i gëzuar edhe doja maksimumin tim që të arrijë një rezultat të mirë. Jasir, u desh të shkojnë në Korenë e Jugut për të ardhur ftesa, sa gjatë ke pritur dhe ndeshjen e fundit arritë të realizosh 3 gola, ke ruajtur ndonjë për kombëtaren? Si fillim normal shënova 3 gola dhe jam i lumtur, por ftesën e kam prit gjithmonë sepse jam shqiptare dhe normal që dëshira ime ka qenë gjithmonë që të luaj për kombëtarën shqiptare dhe normal që e kam pranuar
me shumë dëshirë sepse dhe gjithë familja ime pas ftesës kemi qenë shumë të lumtur sepse erdhi më në fund ftesa dhe do kontribuoj shumë për kombëtarën shqiptare dhe do ja maksimumin. Normal pse jo, ne do shkojmë edhe me fitore, pse jo. Çdo ndeshje nuk i dit asnjëherë edhe të futemi si gjithë ndeshjet, si kanë luajtur më parë, të japin maksimumin, të jemi bashkë dhe pse jo të dalim me një rezultat pozitiv. Okej. Jasir, normalisht ju keni ndruar shumë trajnerë në klube ndryshme ku keni luajtur, por absolutisht që ftesa kombëtare është pa diskutim diçka e veçantë. Kurioziteti jon përgjithsisht shkon për trajnerin e tij. Nuk e di si është impakti i parë me të, raporti i parë. Edhe herë se nuk e Si është impakti i parë me trajnerin e ri? Momentin që e keni takuar pas marrjes ftesës, ë? normal kam biseduar dje kur arrita pak edhe normal që është një trajner që kam pas edhe shumë shokë që kanë qenë lojtarë me ata dhe më kanë folur se është një trajner shumë i mirë edhe më kanë folur shumë gjëra të mira për atë trajner dhe më besoj se do shkoj shumë mirë edhe të arrim objektivet edhe pse jo që ta bëjmë një ndeshje të mirë të fillojmë që nga ndeshja e parë t'japim maksimumin edhe pse dalim me një rezultat pozitiv. Ne gjithë kur luan skuadra zemrës absolutisht kërkojmë marrim maksimumin, aq më tepër edhe pak si tifozë, pavarësisht se bëjmë punën tonë. Ju keni bërë një llogaritje se cili mund të jetë kundërshtari që mund t'i merrni më kollaj 3 pikët e plota, se ndoshta mund ndodhi me të gjitha kjo. Momente se çdo kundërshtar është i fortë, duhet të futemi çdo ndeshje të japim maksimumin sepse asnjë ndeshje nuk është shumë e lehtë për ta fituar sepse normal na presin shumë ndeshje tjera që shumë të vështirë, por tani kemi ndeshjen e parë me Polonin, duhet ta japim maksimumin që ndeshjen e parë edhe futemi si në grup. Edhe pse jo të dalim me një rezultat pozitiv, sepse kemi lojtarë shumë të mirë edhe besoj të arrijmë me një rezultat pozitiv. Azani, me kualitetet që ti ke, çfarë mendon se mund t'i japësh si lojtar kësaj kombëtare që nuk e ka pasur deri më sot? Me të drejtën duhet të jetë që të japim maksimumin për kombëtarën shqiptare çdo ndeshje sepse e meritojmë edhe normal, jo vetëm unë, ka edhe shumë lojtarë të mirë që me kualitete shumë të mira dhe duhet të futemi në grup gjithë bashkë gjithë lojtarët edhe pse të japim maksimumin edhe tani normal që çdo lojtar ka qejf të shënoj shumë gola dhe unë besoj se do jap maksimumin që të bëj edhe gola dhe të ndihmoj skuadrën që të marrim edhe pikët e duara. Kam disa lojtarë që njoh për shumë kohë është edhe normal edhe më kanë pritën shumë mirë, jam i lumtur shumë edhe normal, isha i lumtur që për herë të parë erdha në kombëtar edhe nuk e di, është një emocion shumë i lartë edhe jam ndjej shumë mirë, me të drejtën edhe jam i lumtur që jam këtu. Në vazhdën e kësaj pyetje se tani sigurisht dihet që ke ardhur në kombëtare, po si të kanë pritur këta veteranët çunat? Ke bërë ndonjë adet, ndonjë gjë, ke hyrë me këmbën e djathta, ke kënduar ndonjë gjë apo akoma? Akoma jo s'kam kënduar, po Sonde ndark do këndoj. Sonde ndark do këndoj. Prandaj pyeta me qenë se jetë me Cikalleshin dhe Jo, i di kanë mirë pritën shumë autoritet. mirë, me të drejtën shumë mirë edhe jam i lumtur që jam këtu. Jasir, na trego pak edhe se si e pret ndeshjen me Polonin, një sfidë shumë e rëndësishme, ndoshta e para dhe për ju në fushën e lojës, a e prisni aktivizimin dhe si e sheh mundësinë e kualifikimit? Na trego pak për pritshmëritë që ke, duke nisur nga Polonia dhe deri te kualifikimi. Unë mendoj se duhet përgatitemi për ndeshjen e parë me Polonin sepse me të vërtetë na pret një ndeshje shumë e vështirë. Edhe sidomos ndeshja e parë është shumë e fortë edhe besoj se ne duhet të futemi të përgatitemi për një fitore sepse me të vërtetë kemi një lojtar shumë të mirë edhe pse jo të dalim me një ose fitore ose me një rezultat pozitiv. Batuta e fundit, kush e ka bërë urimin më të veçantë, ndoshta nga ish lojtarët e Partizanit? Albanoxha. Çfarë të ka thënë? Normal se ju bë qejf edhe atij shumë sepse kemi kaluar shumë vite te Partizani edhe më ka uruar me shpirtin, me zemër që më në fund erdha në kombëtare. Mirë, atëherë kjo ishte pyetja e fundit. Unë ju falenderoj shumë si gjithmonë për prezencën dhe bashkë mirë takosh.